Plane për fundjavën, ky është parashikimi i motit për ditën e shtunë dhe të diel. Sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, fundjava pritet të jetë në ndikim të kushteve atmosferike të qendrueshme. Duke ju referuar tabelës për ditën e shtunë dhe të diel, moti parashikohet të jetë me alternime, kthjellimesh dhe vranësira, të cilat hera-herës pritet të jenë deri të dendura. Në orët e mëngjesit, përgjatë luginave, prezencë të mjegullës të dendur. Era pritet të jetë nga veriperëndimi-jugperëndimi me shpejtësi mesatare deri në 8 metër për sekond, duke bërë që valëzimi në detet Adriatik dhe Jon të jetë deri në 1 ball.